Shi dal more unë nesër drejtorit para ftyrës, more, horë m'ke bo, more burr, horë m'bone. Mos i del, more, mshefu. Unë 100 herë të thash, nuk jam unë me orë muzatet me drejtorin aty. Nuk jam unë muzatet, muzatet, mas pari nuk thuhet muzatet, po thuhet mu taku, me u taku, mësohu një herë. Fisnike, ule pak zonën, se s'je tu fol me drejtora këtu, po je tu fol me burrin tanë. Se unë dokna qështu i butë, po pasha Zotin. Mos jep gojës fort. O, më thojke mu baba jem. Mos moj bijë, se ata janë të prapambetur, janë të pashkolluar, nuk mund t'ja dalësh. Unë jo, ata janë gjen të mirë. Qe, shumë gjen të mirë. Qështu ka thonë baba jot, a? O vëlla, i thuj babës tënd, shkolla njeri nuk të ban. Se edhe baba jem, më thojke mu, djali jem, a pe merr qikën e profesorit, a? Unë e po. E qe, qika e profesorit, thojke, nuk qitet në krye, po unë apet s'e veta. E tasht, ja bi punën, hallkit me fol për mu. Hej! Unë nesër me kombi t'arsimtarëve shkoj te babi jem edhe rri deri të hanën, të hanën kthehna, se kam nevojë pak m'u qetësu edhe po kam qef me shku pak. E, nuk po shkon te babi, as njet s'e ki. Se, ku me ditë që ta musha i kryt ty deri të hanën, kështu që te babi shkohet kur je e qetësume, jo e nervozume, kështu që po rrin këtu. Çka je more tu fol? Çka je more tu thonë? Pa e din ti që s'ka njeri mu që më nalë për me shku te babi jem? Të nalë, të nalë edhe mirë, bile. Qaj që të nalë, te na këtu në katun, e ka emnin burrë. E qaj burri jam unë. A more vesh? Që që? Po ky koka krejt budallë, more?